Ertz Musar dhe presidentit të Republikës së Shqipërisë, shkoqësisë së tij Zotit Bajram Begaj. Fillimisht, dy presidentët do të mbajnë një deklaratë mbi konkluzionet e takimeve që patën sot dhe më pas mund të drejtoni pyetje për dy presidentët. Fjala për presidentin e Republikës së Shqipërisë, shkoqësinë e tij Zotin Bajram Begaj. E nderuar zonja presidente Pirs Musar, e dashur Mike Natasha, zonja dhe zotrinj. Kam nderin dhe kënaqësinë e veçantë të mikpres për vizitë presidenten e Slovenisë, zonjën Natasha Pirs Musar. Një vit më parë pata rastin të vizitoja vendin tuaj të mrekullueshëm. Duke ju falendëruar për mikpritjen, lejomni zonja presidente e nderuar Mike t'ju uroj mirëseardhjen juve dhe delegacionit tuaj në tokën e Zotit dhe të mikut, siç ne e quajmë Shqipërinë. Shqipëria dhe Slovenia gëzojnë një miqësi tradicionale dhe zhvillojnë marrëdhënie shumë të mira, të cilat bazohen jo vetëm në interesat të përbashkëta dypalëshe dhe rajonale, por edhe në vlerat të përbashkëta dhe partneritetet strategjike, sidomos në kuadër të NATO-s dhe të perspektivës së përbashkët europiane. Shqiptarët që jetojnë në Slovenisë mike janë një garanci e shtuar e bashkëpunimit tonë të suksesshëm të sotëm dhe në të ardhmen. Dëshiroj t'ju falenderoj për mbështetjen e çmuar dhe të vazhdueshme që Slovenia ka treguar për procesin e zgjerimit evropian të Ballkanit Perëndimor në përgjithësi dhe në procesin e antarësimit të Shqipërisë në BE në veçanti. Roli juaj në kuadër të miqve të Ballkanit Perëndimor është një prej dëshmive të shumta. Zgjerimi 20-30 që doli si produkt i forumit strategjik të Bledit është një provë tjetër konkrete e mbështetjes suaj. Ne jemi të gatshëm të bashkëpunojmë fort për ta bërë realitet këtë plan. Bashkëpunimi në NATO ka qenë shumë i mirë dhe në këtë kontekst dëshiroj të shpreh vlerësimin tim. E vlerësoj në veçanti kontributin e Slovenisë për pjesëmarrjen në trupat e KFOR-it në Kosovë, për rolin që luan Slovenia dhe Shqipëria për paqen dhe sigurinë në rajon. Shqipëria është një zë i fuqishëm i integrimit euroatlantik të rajonit. Si shqiptar, një popull historikisht paqëdashës, ne jemi të interesuar për një rajon në paqe, të zhvilluar, me syt nga Europa dhe të integruar në dhe në rajon dhe në BE. Konstatojmë me kënaqësi se Shqipëria dhe Slovenia marrin pjesë aktive në nisma dhe forume rajonale, nga të cilat me lejoni të veçoj forumin e Bledit, procesin e bërë dobrijunit dhe atë të Berlinit. Në veçanti, roli i Slovenisë në përmjet forumit të Bledit dhe procesit të bërë dobrijunit është me rëndësi për ne, sepse këto dy platforma vazhdojnë të mbështesin dhe kontribuojnë në perspektivën europiane të rajonit tonë. Me rëndësi ka qenë njohja e Kosovës nga Slovenia, një nga shtetet e para që e holli një hap të tillë. Kjo tregon jo vetëm maturitet strategjike, por edhe larg pramësi në njohjen e realiteteve të reja. Nga ana tjetër, është vlerësim për popullin e Kosovës dhe faktorin shqiptar, që ka kontribuar gjithnjë për paqen, harmoninë dhe sigurinë e rajonit tonë. Parësia e Kosovës është realitet i pakthyeshëm dhe i panegocueshëm. Shqiptarët e rajonit janë faktor stabilizues dhe kontribues në rajon e me orientim euroatlantik. Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi janë në NATO. Kosova është ndër proceseve integruese euroatlantike. Por Ballkani Perëndimor mbetet ende një rajon vulnerabël nga aktorë që frymëzohen nga e kalura për të projektuar një të ardhmen që është larg Europës dhe vlerave demokratike. Agresioni i padrejtë rus ndaj Ukrainës është një sinjal alarmi se sa të kujdesshëm dhe bashkëpunues duhet të jemi për të zvogluar mundësitë dhe rreziqet nga këta aktor. Bashkëpunimi i shkëlqyer politik duhet të reflektohet edhe në bashkëpunimin ekonomik. I vlerësoj zhvillimet politike në këtë fushë gjatë 5 viteve të fundit, por ka mundësi edhe për më shumë. Shqipëria mirëpret investime direkte slovene. Ekonomia jonë është dinamike dhe në rritje. Ftoj sipërmarrësit sloven të vinë në Shqipëri dhe të investojnë në sektorët e turizmit, financës, bujqësisë, teknologjisë e informacionit, energjisë dhe shumë fusha të tjera. Gjithashtu duhet të rrisim kontaktet mes qytetarëve tanë.
Një linjë ajrore direkte midis Ljubljanës dhe Tiranës do të ishte një mundësi e mirë, jo vetëm për shtimin e kontakteve direkte, por edhe për rritjen e numrit të turistëve që vizitojnë vendet tona. Turizmi në veçanti është një fushë nga e cila ne mund të mësojmë shumë prej jush. Në këmbim, Slovenët do të mund të shijojnë më tepër bukuritë malore dhe bregdetare të Shqipërisë. Në përfundim, do dëshiroja të nënvizoja se bashkëpunimi midis dy vendeve tona është shumë dimensional dhe përfshin shumë fusha me interes të ndërsjellët, të cilat kanë në qendër nevojat dhe kërkesat e qytetarëve të dy vendeve tona. Slovenia mbetet një mik, një vend mik dhe marrëdhënien që kemi le ta kultivojmë më shumë në të mirë të qytetarëve tanë. Dëshiroj të uroj suksese në pjesëmarrjen e Slovenisë si antare jo e përhershme e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara për periudhën 2024-2025, vend të cilin Shqipëria e la vetëm para disa muajve. Po ashtu jam shumë i kënaqur që në ditën e dytë të vizitës suaj zyrtare do të keni mundësinë të vizitoni edhe pjesë të mrekullueshme të natyrës dhe të bregdetit të Shqipërisë. Ju faleminderit zoti president. Fjala për presidenten e Republikës së Slovenisë, shkëlqësinë e saj zonjën Natasha Pirc Musar. Spoštovani predsednik gospod Bajram Begaj. I nderuar kryetar zoti Bajram Begaj, mik im i dashur. Izjemno vesela sam da sam danas lahko jam v Tirani, shumë e kënaqur që sot jam në Tiranë në Shqipëri. Në bisedat tona kam thënë se shteti juaj e veçanërisht ju zoti kryetar do të keni një vend të posaçëm në zemrën time, pasi që ju keni qenë kryetari i pari që keni vizituar Slovenin kur e kom marrë mandatin. Në fokusin e dy viteve të para i kom vendosur që të jetë fokusin në Balkanin përëndimor. Shkaku është i thjesht, se Slovenia beson se vendi i shteteve të bashkë Balkanit përëndimor është në bashkimin evropian. Isha shumë e kënaqur me fjalët e Charles Michelit në Bled vitin e kaluar se bashkimi evropian do të duhet të prenonte deri në vitin 2030. Shtetet e këtij rajoni për Shqipërinë kjo nuk është e pamundur, kur i lexoj rezultatet e shtetit tuaj jam tepër e kënaqur për para së gjithash më kënaq lufta juaj kundër korrupsionit, spaku juaj ka një besim të çmuar. Shpesh them se asnjë shtet nuk është imun ndaj korrupsionit dhe krimit. As shteti im është i tillë dhe besoj që një rrugë e tillë është e njëjtë. Rolet bilaterale mes të shteteve tona është e rëndësishme, pasi kemi pika të hapura, pyetje të hapura mes të dy shteteve, por të dy jemi kryetarë. Jemi të bindur se mund të bëjmë edhe më shumë. Në 2022 ishin marrë 92 milion në shkëmbime të mallrave, në 2023 104 dhe këtu ka vend shumë të madh për zmadhim. Mëse shumë që i me knaqë për parimi i Shqipëris në fushën e turizmit. Edhe ju, zoti prezidentu, kam thënë se si e kom djenë vetin dje në plajët turistike dhe 10 milion 2 vjetë më shumë vitin e kaluar diçka më shumë ndërsa si vjetë do të ketë 14 dhe 16 milion turist më shumë.
Jam e gëzuar që për çdo ditë Slovene dhe Sloven vinë çdo ditë më shumë. Vitin e kaluar ishin 20.000. U kam lutur Zoti kryetar dhe mos ma merrni për të keqe të përsëris se numri i madh i turistëve jep edhe sjell edhe përgjegjësi më të madhe. Unë angazhohem për zhvillimin e gjelbër, për zhvillimin e qëndrueshëm. Këtu mund të bëjmë shumë bashkërisht. Slovenia ka drejtim të tillë dhe njëri prej tjetrit mund të mësohemi shumë. Dhe nëse me lejoni para votimit mbi Srebrenicën, mund të them si kryetare e Republikës së Slovenisë, jam shumë e kënaqur që të gjitha shtetet e Ballkanit Perëndimor janë bashkuar përpos Serbisë. Besoj se të gjithë jemi të vetëdijshëm se sa të rëndësishme janë këto rezoluta, edhe për shkak të konflikteve, gjithsesi luftës në Gaza, që më shqyën zemrën dhe shpesh nuk me le të flej. Ne politikanët duhet të flasim se çka është e drejtë e çka jo. Të gjithë e dim se çka ka ndodhur në Srebrenicë. Me Zotin Bega jemi të një mendimi për respektimin e të drejtat e njeriu dhe të çdo herë që takohemi pajtohemi që konfliktet ndërpritet për dy konflikte për Ukrajinën dhe Gazën, Shqipëria dhe Slovenia janë shumë afër, por janë edhe 55 tjera. Unë nuk dyshoj se udhëheqësit shtetëror do të gjejmë zgjidhje, pasi që shpesh harrojmë në civile që më së shumti pësojnë në këto lufta, si në Ukrainë ashtu në Gaza, Sudan, apo diku tjetër ku janë konfliktet sot. Sa u përket raporteve aktuale në botë, Bashkia Ndërkombëtare është gjetur mes të mirës dhe të keqes. E mira do të thotë bashkëpunim, do të thotë ndarje punës, respektin ndërsjellë dhe lidhshmërisë. Ndërsa e keqja në Bashkinë Ndërkombëtare do të thotë përcjellje e verbet e qëllimeve të veta pa i shikuar të tjerët dhe pa shikuar mjetet se si arrihen këto qëllime. Zgjedhjet evropiane me siguri do të jenë treguesi i rëndësishëm i drejtimit se ku do të dëshiron të shkojë Evropa. Unë vetë vazhdimisht përsëris e edhe sot do të përsëris këtë mundësi. Ju lutem që të gjithë qytetarët dhe qytetaret e të gjitha shteteve të botës që të zgjedhim gjithmonë të mirën. Kjo është rrugë e vetme e mirë, gjera tjera janë gjera e keqe. Zoti Begaj, falenderoj sincerisht që mund të bisedoj haftazi me ju, të shikojmë në një drejtim të njëjtë dhe Slovenia gjithmonë do të jetë mbështetëse e Shqipërisë në rrugën evropiane. Ndoshta në këtë rast të them edhe se Slovenia është një prej shteteve kyçe që të vendoset me shumicë të kualifikuar për shtetet e Ballkanit, Ukrainës, Moldavisë dhe të tjerave në të ardhme. Dëshira jonë është që në segmente tjera të votohet me shumicën e kualifikuar për hyrjen e saj në Bashkimin Evropian, do të jetë gjithsesi e unike, pra të gjitha 27 shteteve. Faleminderit dhe i gëzohem në ditës së sotme dhe vizitës bregjitës
shpërndetit tuaj të fantastik. Në Sloveni gjithmonë do të jeni të mirëpritur, do të keni miqësi e në mua ju personalisht gjithashtu. Po urdhëroni. Daniela Maloku, Report TV. Fillimisht një pyetje për ju, zoti president. Në fakte, ardhmja e ose edhe tashmja e Ballkanit Perëndimor ka patur ulje dhe ngritjet e veta, duke nisur që nga Serbia, e cila ka deklaruar neutralitetin ushtarak, por nga ana tjetër blen armë në Kinë dhe në Rusi, duket se do të ketë mbase një ngadalësim të procesit të integrimit të Maqedonisë së Veriut për shkak të kushteve të vendosura nga Bullgaria, dialogu Kosovë-Serbi nuk po jep rezultatet e duhura sa i takon normalizimit të marrëdhënieve mes dy vendeve. Si e gjykoni ju, zoti president, po themi rolin e faktorit shqiptar në drejtim të të ardhmes së Ballkanit Perëndimor? Dërsa nga ana tjetër edhe një pyetje për zonjën presidente, u tha në fakt në konferencën për shtyp se Slovenia do të mbetet një avokate e zëshme integrimet në bashkimin evropian. Si e vlerësoni kontributin e vendit tuaj në kuadër të agendës së vitit, po themi 2030 për zjerimin dhe si e gjykoni ju zjerimin e Ballkanit Perëndimor? Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Presidentja slovene sapo e përmendi që Bashkimi Evropian shkon në zgjedhje këtë muaj dhe bëri thirrje që të zgjedhin të mirën nga e keqja. Dhe faktori shqiptar ka vetëm një agjendë. Punon për një rajon i cili është në paqe, të jetë i sigurt, të ketë stabilitet, të jetë i integruar dhe bashkëpunues në rajon, po ashtu të jetë i përafruar dhe integruar në Bashkimin Evropian dhe në rrugtimin euroatlantik. Pra, është i përkushtuar në rrugtimin drejt Bashkimit Evropian dhe kryen reforma për të arritur këtë objektiv. Duket që bashkimi me Bashkimin Evropian është një ëndër e kahershme e shqiptarëve, është në ADN-n e shqiptarëve. Dhe duket që nga sondazhet e kryera që kjo ëndër, kjo aspiratë e popullit shqiptar, e faktorit shqiptar, është një ëndër e palëkundur. Dhe kjo vlerësohet shumë edhe nga politika e jashtme e Shqipërisë. Politika e jashtme e Shqipërisë është 100% e linjëzuar me atë të Bashkimit Evropian dhe me vlerat demokratike, euroatlantike. Mund të them që vlerësimi ndërkombëtar është një sukses i merituar i Shqipërisë në politikën e jashtme, sidomos kur ishte kryesues në Këshillin e Sigurimit, kryesues në Organizatën për Siguri dhe Bashkëpunim Evropian, apo kur organizojmë këtu brenda në Shqipëri samite të ndryshme të Bashkimit Evropian me dhe të Ballkanit Perëndimor në lidhje me proceset integruese, apo në lidhje me mbrojtjen e vlerave demokratike, siç ishte rasti i samitit për Ukrainën. Prandaj mendoj që politika jonë e jashtme ka qenë një politikë e cila ka orientuar faktorin shqiptar për të punuar fort, jo vetëm për proceset integruese, por edhe për proceset e fqinjësisë së mirë, dhe është shumë e rëndësishme që ne të zhvillojmë marrëdhënie bashkëpunimi me të gjitha ato shtetet të cilët janë shqiptarë, duke ruajtur parimet dhe vlerat demokratike. Dhe mendoj që kjo është një vlerë e shtuar e faktorit shqiptar, dhe parësi se ju përmendët që Serbia ka filluar të ketë fuqizim të armatimit apo të ketë marrëdhënie shumë të ngushta me Kinën, natyrisht që rajoni nuk është imun, rajoni është duhet të jetë i kujdesshëm, dhe besoj se Shqipëria me politikën e saj ka treguar që ka dënuar
agresionin rus në Ukrainë dhe politika e saj jashtme është në drejtim të paqes, sigurisë, bashkëpunimit dhe integrimit rajonal dhe integrimit në Bashkimin Evropian. Kjo është ëndër që nuk ndryshon, kjo është ëndër që nuk ka kusht të bëhet pengesë. Besoj se gjithë faktorët shqiptarë në rajon është në këtë linjë. Slovenia letos praznuje 20. Slovenia si vjet ka 20 vjetorin e hyrjes së saj në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Të dy integrime euroatlantike kanë treguar se çfarë fuqie kemi si bashkësi. Slovenia gjithmonë do të mbështesë të gjitha shtetet e Bashkimit e Ballkanit Perëndimor, Ukrainës, Moldavisë e tjera, jo vetëm për ju, por edhe për ne që jemi në Bashkimin Evropian. Duhet të dimi se stabiliteti i ynë varet prej stabilitetit në Bashkimin e në Ballkanin Perëndimor. Të gjitha shtetet kemi fituar një fuqizim edhe financiar gjatë hyrjes në Bashkimin Evropian. Para 20 vjetësh, kur hym në Bashkimin Evropian, prodhimi ynë bruto ishte 17.000 euro. Sot, pas 20 vjetësh, është 30.000 euro. Slovenia është e vetëdijshme se sa ka fituar nga Bashkimi Evropian dhe në fjalimet e mia shpesh, pra dhe me politikan sloven, them se Slovenia është koha që Slovenia të ndihmojë të tjerëve. Mund të vërtet se Slovenia nuk do të jetë drejt për drejt marrëse e fondeve të Bashkimit Evropian, pasi që të tjerëve do të duhen më shumë. Ne do të jemi vazhdimisht mbështetëse e integrimit evropian, e veçanërisht për Shqipëri, se me 30 do të jetë antare dhe Bështian Anzhin, RTV Slovenia. Edhe unë do të lidhësha me 2030-in. Shqipëria do të jetë me 2030-in e gatshme për hyrje në Bashkimin Evropian, por a do të jetë Bashkimi Evropian i gatshëm për të pranuar Shqipërin. Gjithashtu edhe për zotin kryetar, a do të jetë ajo koha i vit i duhur dhe i gatshme për ju. Zgjidhjet evropiane janë shumë të rëndësishme. Me 9 qershorë do të votojmë edhe në Sloveni. Në Sloveni kemi një gabim të vogël, se kemi një numër shumë të vogël të votuesve që dalin në vota. Të gjithë evropianët nga Bashkimi Evropian duhet të jemi të vetëdijshëm se Parlamenti Evropian është institucioni i vetëm i zgjedhur drejt për drejt nga Bashkimi Evropian dhe aty ndëgjohet fjala jonë. Dhe besoj se do të dim të ndajmë, të bëjmë darin mes të mirës dhe të keqes. Varet shumë nga antarët e shteteve të Bashkimit Evropian, se a do të kryjmë edhe ne detyrën tonë dhe me dyrë të hapur ati pranojmë shtetet e tjera. Mesë shumë të punë kanë shtetet kandidate. Ky nuk është proces i lehtë. Unë i kujtohem procesit Slovenisë para 20 vjetëshe. Në legislativin shtetëror duhet të futën 950.000 faqe të ligjeve
Albania je jasna. Normalisht se shtetet nuk duhet të rritë në dy karriga, kjo nuk vlen për Shqipërinë absolutisht. Ne shpesh e shohim se edhe vullneti për të hyrë në Bashkimin Evropian zvoglohet në Maqedoninë Veriore, vetëm shihet një zvoglim i tillë. Besoj se të gjithë do të jemi të vetëdijshëm dhe të kemi aq mençuri që ta kryejmë këtë proces. Detyra duhet të kryejmë në të dy anët. Për Shqipërinë, objektivi 2030 për të futur në Bashkimin Evropian sipas një deklarate të bërë në forumin e Bledit është e rëndësishme, por nuk është aq e rëndësishme data sesa është e rëndësishme ëndra. Mund të arrihet më shpejt, mund të arrihet më vonë. Ju e dini që Shqipëria ka kaluar me sukses kapitullit e parë të negocimit dhe pristim për të hapur negociatat për klastrin e parë. Kjo është e lidhur me vendet e Bashkimit Evropian dhe mendoj që për Shqipërinë është jetike antarësimi në Bashkimin Evropian dhe për Bashkimin Evropian integrimi i Ballkanit Perëndimor apo procesi antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian do të jetë strategjik. Detyra jonë është të bëjmë mirë ato detyra për cilat duhet arrijet ky objektiv, që janë reformat. Reformat bëhen për njerëzit. Pa tjetër, në politikën tonë të jashme, do të bëjmë ato që është në interesin tonë kombëtar, mbrojtje interesit kombëtar, por duhet kemi edhe parimet e fëqinjësisë mirë, edhe parimet të cilat kanë të bëjnë me integrimin rajonal dhe integrimin në Bashkimin Evropian. Do të them që ky është një objektiv që mund të arrihet në 2030, mund të arrihet edhe më shpejt. Shqipëria është e vlerësuar në arenën ndërkombëtare, është e vlerësuar në vendet e Bashkimit Evropian, por nuk mjafton. Siç e pam, u bllokuam për hapjen e konferencës ndërqeveritare. Mendoj që nuk duhet shkënjemi nga vendime të tilla, por duhet punojmë më fort për të arritur objektivin tonë madhor. Objektivi i cili është mjaft i rëndësishëm dhe etik për ne. Ju faleminderit. Ju faleminderit që morët pjesë në këtë konferencë për shtytë të dy presidentë. Ditën e mirë. Nice messages. Yeah.